Ish finalisti e Big Brother VIP 2 Dea Michelle është kryer në qendër të vëmendjes nga parashitja e saj e fundit në një festival të fundit pas një periudhe të shkurtër largëtitje për shkak të problemeve të shëndetit. Ajo është rikthyer me një fotografi që ka nxitur debate dhe komente të shumta nga ndjekësit e saj. Në këtë parashitje ajo shfaqet me një fustan të shkurtër e të çartë kofsha, duke lënë të kuptohet se nuk ka të veshura të brendshme. Reagimi i shpejtë i fansave ka djegur rrjetin dhe ka shtuar edhe më shumë kuriozitetin për të zbuluar më shumë për këtë parashitje provokuese. Kujtojmë që blogeria her pas here ka tërhequr vëmendjen në rrjet, qoftë për veshje provokuese apo për deklarata të ndryshme. Me të cilat kanë të bërë shumë në rrjet. Ish banori e Big Brother VIP 2, Dea Michelle, u nështrua një ndërhyrje kirurgjikale. Lajmin e bëri ditur vetë blogeria, duke reaguar se është përballur me një nga frikat e saj më të mëdha, duke mos zbuluar shkakun e operacionit. Dea ka treguar se ndërhyrjen kirurgjikale e ka bërë në kokë, ndërsa tha se tashmë ka dalë nga spitali dhe është në një gjendje të mirë shëndetësore, ndonse është shfryrë pak në fytyrë. Pas operacionit i cili zgjati 4 orë, influencerja ka dhënë një mesazh për gjithë duke thënë se tashmë, pas së sfidës ka mësuar të vlerësojë gjërat e vogla, që shpesh herë njerëzit nuk i marrin të mirë gjëna.